أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta dhe më të plota, ashtu si që meriton madhështia e ti të falenderohet. O Zot, ynë ty të lutemi na fale dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi na oriento në rrugën e drejt dhe për tek më e mira në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. Falna në mirësit dhe begati ti e dhuruesi i begative dhe i mirësive, ti e Zot i qeve dhe i tokës. E shhedu an la ilahe illallahu wahdahu la sharika la, dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin këtë univers është vetëm Zoti i faljes, Zoti i mëshirës, Zoti i begatis, Zoti i orientimit dhe udhëzimit, Allahu xhalla xjalaluhu. Wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu, sikur se dëshmojmë se i dashuri zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xjalaluhu. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona, ati familjes ti, shokve ti dhe për çdo besimtar dhe besimtare që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, amin. Të nderuar vëllezër musliman dhe motra besimtare, i madhi Zot që krijoi gjithçka, krijoi dhe njeriun, na tregoi në Kur'anin famlart një fakt që ka të bëjë me realitetin ton si qenie njerëzore. E kush më mirë se Allahu xhalla xjalalu e njeh realitetin ton? Ela ya'lamu wa huwa al-latiful khabir. A mos vall ka dikush që tjetë me i dishëm se sa Allahu Gjeleshanu për gjithshka? A i është i një detaje dhe është miri informuar për gjithshka, është i mirë informuar për gjithçka Allahu xhalla xjalaluhu. Prandaj e tha qartë azin Kur'anin famlart, wa khuliqal insanu dhaifa, dhe se njeriu është krijuar si qenie është e dobët, si krijesë është e dobët. Me çfarë kuptimi është e dobët? Se njeriu me të vërtetë bën gjëra dhe bën mrekulli të mëdha, por se në natyrën e tij thot Allahu xhalla xjalaluhu, ai që e krijoi, njeriu sëmuret dhe ka nevojë për dikë që ta shërojë. Njeriu e merr etja dhe ka nevojë që të pijë dhe të marrë fuqin, njeriu e merr uria dhe ka nevojë për ushqim, njeriu lodhet dhe ka nevojë që të pushojë, atë e mund gjumja dhe e mund kotja, gjithashtu njeriu bën gabime dhe ka nevojë që dikush ta fal, gjithashtu pendohet dhe ka nevojë që dikush ta pranojë. Njeriu pra për të gjitha këto nevoja dhe të tjera siç i ka ai në natyrën e tij njerëzore, i shtyu kjo gjë pra njerëzit që të shkojnë edhe gjejnë mbështetje dhe suport për të gjitha nevoja dhe për gjithë të halle dhe probleme që ka ai. E dikush e gjeti mbështetjen edhe suportin tek një vend i mirë, duke adhuru përveç Allahut xhaleshanu. Dikush e gjeti mbështetjen edhe suportin tek paraja, dikush e gjeti tek pushteti edhe tek pozita, dikush e gjeti tek njerëzit e mirë, dikush duke adhuruar drurët edhe gurët, ndërsa suporti edhe mbështetja e vërtet duhet të gjetur vetëm tek Allahu xhaleshanu, tek ai i cili ka në dorë gjithçka prej tyre. Prandaj thot në Kur'anin famlart, wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum shay'an wa la
yadurruhum. Si ka mundësi që adhurojnë përveç Allahu Xheleshanu diçka që as nuk ju bën dobi atyre dhe as nuk ju sjell dëm, nuk kanë dorë asgjë tjetër përveç Allahu Xheleshanu i cili ka dorë të gjitha. Ndërsa në hadithin kutsi i madhi Zot si shtregon profeti paqja e Zotit qoftë me të, na thot në qartazi, unë xhinët dhe njerëzit jemi në një çështje të madhe. Unë Zoti i gjithësisë, xhinët dhe njerëzit jemi në një çështje të madhe. Ja, i krijoj ata dhe ata adhurojnë dikë tjetër përveç meje. I furnizoj me të mira dhe me begati pa fund dhe ato falenderojnë dikë tjetër përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. Prandaj vllai im dhe motra ime, dije se vepra më e dashur tek Allahu Xheleshanu të besohet vetëm Allahu Zoti një dhe të adhurohet vetëm ai i vetëm dhe çdo gjë që quhet adhurim mos i dedikohet përveç se Zotit gjithësisë, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Askujt tjetër përveç atij. Ai është që e meriton adhurimin, ai është që e meriton lavdrimin dhe adhurimin. Ndërsa kur e pyetën profetin alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, dhe i than: "O i dërguari i Allahut, kush është vepra më e keqe që mund bëjë njeriu? Kush është vepra më e keqe dhe më e urryer tek Allahu Xheleshanu që mund bëjë njeriu?" Thotë: "Lishraku billah, që ti bësh shirk Allahut, pra që të adhurosh dikë tjetër përveç Allahut ose bashkë me Allahun Xheleshanu. Që të adhurosh dikë tjetër përveç Allahut ose bashkë me Allahun Xheleshanu, që të therësh kurban për dikë tjetër përveç Zotit, që ti bësh sejdë dhe rukua dhe ti përulesh dikujt tjetër përveç Zotit, vërtet që është një dhe një vetëm, e ti jesh mirënjohës për gjërat që i takojnë atij dikujt tjetër përveç Allahut Xhelle Xhelaluhu, Zotit gjithësisë. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar. Dhe me të vërtetë ai i cili bën shirk Allahut, pra adhuron dikë tjetër përveç Allahut ose bashkë me Allahun Xhelle Xhelaluhu, i madhi Zot që e ka në dorë dynjan dhe ahiretin, e tha qartazi, nuk ka xhenet për të, nuk ka parajs për të. Prandaj vllai im dhe motra ime, të lutem shumë, duhet distancohemi nga çdo gjë që adhurohet përveç të madhit Zot. Është mëkati më i madh që mund t'i bëhet njeriu, që mund t'i bëhet, mund të bëjë njeriu pranë hakun e Allahut Xheleshanu. A keni parë në Kur'anin famlar sa bukur tregon i madhi Zot? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Nuk je krijesa e vetme këtë univers. Ka miliarda e miliarda krijesa këtë univers. Janë nga më e madhja deri nga më e madhërisha deri tek më e vogla, tek ajo që nuk duket me sy të lirë, por se shifet me mikroskop shumë të imët dhe shumë të sofistikuar. E dhe gjithë të kriesa i madhi Zotit cili krioj thot, çdo gjë që ekziston në këtë univers e madhron Allahun Xheleshanu hu, por se juve nuk i kuptoni të spit dhe madhrimin dhe lavdrimin që i bëjnë ato të madhit Zot, sepse kanë gjuhën e tyre dhe kanë mënyrën e vetë se si e madhrojnë të madhin Zot. E ti o njeri, arënditesh në grupin e atyre cilet e madhrojnë Zotin apo në grupin e atyre cilet e kanë harrua dhe kanë lënë mazdore Allahun Xheleshanu? Tek familja jote, a falesh vetëm ti? A e njef Zotin vetëm ti? Apo ka edhe të tjerë, pra tek pjestarët familjes, të cilet e njofin Allahun Xheleshanu? E kur i gjithë universi me gjithë shka, gjithë krijesat komplet, të gjithë e madhrojnë Allahun dhe heci në një rjedh gjithë bashkë, e njeriu bëhet kaq i guximshëm që të heci kundra rjedhës pra të këtij universi, ashtu siç e ka kriju Allahu Xheleshanu, e kuptonin që rrezik të madh mund të jetë njeriu. Prandaj fjala më e madhe është fjala la ilaha illa Allah, nëse thuhet me shpirt edhe me zemër. Nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahu Xheleshanu. Thuje me shpirt edhe me zemër, e Allahu Xheleshanu do të të japi dynjan edhe ahiretin. Siç tregohet në hadith vërtet tek Imam Buhariu, Zoti e mëshiroft, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, ditën e gjykimit do të vi një person i cili do të paraqitet përpara Allahut Xheleshanu siç do të paraqitemi të gjithë përpara të madhit Zot. Allahu Xheleshanu urdhëron engjujt dhe i thot: "Hapini librat e robit tim dhe shikojini veprat, ta marrim llogari dhe përgjegjësi." E do të hapen 99 libra, se cili prej këtyre librave ku janë shënu veprat e robit të çdo ditë natë 24 orë non stop. Shënohen të gjithë veprat e tuja dhe të mia, që të gjitha të mirat edhe të këqijat. Engjëlli që është nga krahu i djathtë shënon veprat e mira dhe engjëlli që është nga krahu i madh shënon veprat e këqija dhe të shëmtuara Zotin na ruaj.
Atëherë i hapin librat e Injilit dhe i shohin dhe i shohin faqe për faqe dhe flet për flet. I thonë o Allah, 99 libra plot me të zeza dhe me të qia. I thotë Allahu Xheleshanu, shikoni mirë, thotë, edhe një herë tek librat e robit tim. I thonë o Zot, i pam veprat, janë të gjitha të shëmtuara, nuk ka vepra të mira që ti ke bërë për atërtat. Atëherë i thotë Allahu Xheleshanu, shikoni, thotë, se diku aty është një fletë e vogël, një pusullë e vogël, në cilën është shkruajtur një vepër shumë e madhe. Dhe e shofin, e gjejnë, e kontrollojnë me imësi dhe e gjejnë pusullën. Aty ishte shkruajtur se ky person një herë në jetën e vet, me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër, ju kishte për ulë Allahu Xheleshanu dhe ju kishte përgjeru dhe i kishte thonë la ilaha illallah. E Allahu Xheleshanu e merr fletushkën e vogël ku ishte shkruajtur kjo vepër kaq e madhe dhe e vendos në krahun e peshorës dhe nga ana tjetër 99 libra me zeza. Plot me zeza, gjithë një jetë me zeza. E kur vjen peshore, kjo fjalë e cila u tha me shpirt edhe me zemër, peshon më shumë se sa gjithë jeta robit. Kjo është vlera e fjalës la ilaha illallah, nëse e thu me shpirt edhe me zemër. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nuk ka të adhuruar me drejt që ta meritoj adhurimin përveç Allahu Xheleshanuhu. Me këtë fjalë falen mëkatet tona. La ilaha illallah. Me këtë fjalë rregullohen jetët tona. La ilaha illallah. Me këtë fjalë kalojmë në jetën. La ilaha illallah. Me këtë fjalë ndahemi nga kjo jetë. La ilaha illallah. Me këtë fjalë shkojmë në varr, qofshim edhe vetëm. La ilaha illallah. Me këtë fjalë dalim për para Allahu Xheleshanu dhe të madhe e kemi shpresën që i madhi Zot na falë dhe na mëshiroj. E lusë Allahun Xhelle Xhelaluhu që dhe gjithve të na falë dhe na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi l'amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Inderuar gjemat, ne i madhi Zot në porositin Kuranin famlar të kushtojmë rëndësi për namazin, për faljen. E kemi amanet prej Allahu Xheleshanuhu. I madhi Zot, hiqeni nga mendja, nuk ka nevoj për askënd prej nesh, jemi ne që kemi nevoj për atë. Kemi nevoj për mirësit e ti. Kemi nevoj për mbështetjen dhe suportin e ti. Kemi nevoj për begatin e ti. Kemi nevoj për mshiren edhe faljen e ti. Kemi nevoj kur na mbyllen rrugët për zgjidhjen që na jep ai. Kemi nevoj për çdo gjë prej Allahu Xheleshanuhu. E njeriu kur del nga përkujdesja dhe del nga vëmendja e të madhit, Zot e ka humb rrugën. Ai nuk ka më hajër si njeri, prandaj e lut Zotin që kur mos qofshim jashtë përkujdesjes hyjnore. O Zot, ty të lutemi, ti e dëgjuesi dhe shikuesi. E ne duhet kemi rëndësi, duhet i kushtojmë rëndësi dhe duhet kemi shumë kujdes me namazin. Dy rekat namaz që i bën dikush prej nesh është më e mirë se sa e gjithë kjo dynja dhe gjithë kjo botë dhe çka kante. Tregohet se dikush prej njerëzve ka qenë duke fal dy rekat namaz në një fush, në hije në një peme. Pa e ditur aty prani ishte një varr. Ishte një varr dhe pasi fal dy rekatet e namazit e zen pak gjumin hije në pemës dhe në ëndër i del personi që ishte në varë dhe i thot: o ti vllai im, thot, më njanohu pak se mërëndove, thot. Mërëndove, thot, se padashi e kishe shkel varin. Wallahi, thot, ke fal dy rekate namaz. Ke fal dy rekate namaz. E ato dy rekate namaz ne di më smiri se ato janë më mirë se sa gjithë dynjaja e çakante. Allahu Xheleshanu thot në Kuranin famlar: innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bi min adhabi yawm al qiyamati ma tuqbila minhum. Me të vërtet ata të cilët e kanë mohu Allahu Xheleshanu nuk shpresojnë tek Allahu edhe tek falja e Allahut edhe tek dita e gjykimit. Ato nuk njohin rregull edhe nuk njohin parimet hyjnore. Me të vërtet të tillët sikur gjithë sipërfaqja e tokës me flori,
me flori, me pasuri, ta japin ditën e gjykimit, vetëm me shpëtu nga dënimi Allahu Xheleshanu, nuk do t'ju pranohet atyre. Ndërsa dy rekat namaz, sikur ti bësh për Allahu Xhelaluhu, do të të bëj dobi ty, nëse i ke bë me sinqeritet pra për të madhin Zot. E i thot, o vllai im, thot, dy rekate që i fale, thot, janë më mirë se sa gjithë dynjaja dhe që kanë të. Vetëm se problemi është se ju jeni në një botë që keni mundësi me punu, po nuk dini. Nuk dini edhe nuk keni pa akoma se çfarë ndodh në realitet kur kalon botën tjetër. Ndërsa neve jemi në një botë që dim shumë, kemi pa shumë, por se nuk kemi më mundësi me punu, sepse veprat tona janë ndërpre. Vllai im, dikush i vjen profetit alayhi salatu wassalam dhe i thot: "Ja Resul Allah, o i dërguari i Allahut, es'aluke murafaqatake fil janna." Unë kërkoj ty që të jem bashkë me ty në xhenetet e begata. Kur i thot profeti alayhi salatu wassalam pasi i kishte shërbyer një kohë gjatë, kërko prej meje, sepse i dërgumi Allahut asnjëherë nuk ngel të borë shke njerëzit. Unë mundote që kushti bote mirë, a i akthete një të mirë me të mirë. E i thot, o i dërgumi Allahut, në basi me ndohet, kërkoj që t'jem bashk me ty në gjendet. Unë këti jetot, o i dërgumi Allahut, nuk ndahem asë një sekund. Jetoj me ty, ri me ty edhe të shërbej me gjithë shpirtë dhe me gjithë zemrë dhe kam përknajsi. Në momentin kur ti ndahesh edhe ikësh me prekupimet e tuja, unë o i dërgumi Allahut, ndjehem shumë ngusht, të dua shumë ja Resul Allah, i thot, e du me qenë edhe me ty bashkë në gjenet. Atëherë i thot profeti alayhi salatu wassalam, fa inni ala nafsika bi kathrati sujud. Atëherë o vllai im, nëse do me qenë me Resulullah në gjenet, atëherë thot, më ndihmo mua për veten tate, më ndihmo mua për veten tate që të kem argument përpara Allahut që të ndërmjetsoj për ty, të lutem Zotit për ty, duke shtu sejdet, pra duke shtu namazin. Vllai im, namazi është porosi prej Allahut, është porosi prej profetit alayhi salatu wassalam. Pak minuta punësh, vetëm se është një lidhje shumë e fortë me Zotin e gjithësisë. E Allahu xhaleshanu kënaqet shumë me ty, edhe kënaqet me të gjithë ata të cilët falen edhe i bien në sejdë edhe në ruku të madhit Zot. Vëllezër të nderuar, pa e zgjatur shumë hutben time, është një privilegje dhe është një kënaqësi për mua dhe për kolegët e mi, kushdo që vjen që të flasë dy fjalë me këtë xhami. Sepse me të vërtetë është një xhami e mrekullueshme dhe është xhami model. Dhe kur të mësosh se këtë xhami e ka bërë një familje dhe kanë bërë disa vëllezër besimtar me kontributet e tyre nga fillimi deri në fund dhe e kanë përsos në formën më të mirë, duke mos kursy as diçka pra nga pasuria e tyre, se puna flet vet, nuk është se po ja shtojmë neve pra diçka kësaj pune. Puna flet vet, edhe të gjithë vinë, edhe turistët, njerëzit vinë me kënaqësi. Me të vërtetë shëmbullton kjo xhami dhe shëmbullon pra, edhe rezaton vetë drit. Dikush prej nesh shpinë e vetë e zbukuro, e regullo banesën e ti, pra një shpi, dy shpia, tre shpia, pes shpia, dhjetë shpia, po për Allahun Xheleshanu a ke bona i shpi. A e diti që profeti alayhi salatu wassalam, o vllai im, ka thënë që a i cili ndërton një xhami për Allahun Xheleshanu, ben Allahu lehu bejten fil xhenne. Allahu Xheleshanu do t'i dërtoj një banes në xhenet, e banesat e xhenetit mendoj vetë se si mund t'jenë. A ka kush kujdeset për xhamiat e Allahut? A ka kush të bëjë një vepër të mirë për Allahun Xheleshanu? A ka kush i mbush xhamiat e Allahut Xheleshanu? Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulai kan yakunu min al-muflihin. Me të vërtet ata të cilët i ndërtojnë xhamiat e Allahut Xheleshanu janë besimtarë në Allahun, besojnë Allahun, besojnë ditën e gjykimit, e falin namazën, e japin zekatin. E ka shumë shpresë që këto të jenë prej të shpëtuarve, prej atyre të cilët do të lumturohen në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Padyshim, ne lutim Allahun Xheleshanu që këtyre vëllezërve të mirë Zoti t'ia shtojë mirësinë edhe më tepër dhe t'i japë begati pafund, edhe të gjithë atyre të cilët i shërbejnë kësaj xhamie dhe të gjithë xhamive të tjera dhe të gjithë kontribuesve që kontribuojnë në rrugën e Allahut Xheleshanu. Kjo xhamie është bërë me kontribute të vëra, por se ka nevojë që kontributi të vazhdojë, vëllezër nderuar, të gjithë ne nga pak duhet me kontribuo vazhdimisht, jo vetëm për këtë xhami, po edhe për xhamia të tjera, që ato të mbahen pastër, të mbahen mirë dhe të ketë pra staf, kujdeset e tjerë me radhë, sepse duke i shërbyr shtëpisë Allahut Xheleshanu, i ke shërbyr të madhit Zot Allahu Xheleshanu. Ne sot këtu jemi mysafir.
Ne sot këtu jemi mysafir. Jemi mysafir në një shtëpi prej shtëpive të Zotit. A dini juve kur dikush vjen mysafir tek ndonjëri prej nesh, çfarë do i bësh? Do turpnohesh me mysafirin? Absolutisht jo. Mysafiri është i pari i shtëpisë. Mysafiri është i fal. Mysafiri është i toleruar. Mysafiri do nderohet, do respektohet. Kjo është në hakun e njerëzve, në hakun e Allahut xhelle xhelaluhu. A më si mendoni juve? Allahu xheleshanu çfarë do bëjmë me mysafirët e tij? O Zot, ju në ty të lutemi, na falë dhe na mëshiro. O Zot, nderoj të gjithë të besimtarë, cilët kanë pas agendat e veta, kanë pas punët e veta e për hatër, tatë kanë ardhë në këtë xhami dhe në për xhamiat e tjera, vetëm me ju përgjigj thirrjes tatë kanë lënë punët dhe prekupimet e tyre. O Zot, fali, mëshiro. O Zot, jepi atyre mirësi dhe begati pa fund. Ti e dhuruesi, ti e furnizuesi. Amin. Elus Allahun xhelle xhelalu, na falin. Ti fali prindit tanë, ti fali dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanhani il fahshai wal munkeri wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi salah. Zot ju shpëblev dhe Zot ju nderoj. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.